Afro 300 shqiptar humbin jetën në rrugë nga aksidentet rrugore, ndërsa mbi 1500 të tjerë mbeten të plagosur. Ky është bilanci në vite për vrasjet rrugore në Shqipëri të monitoruara nga Policia e Shtetit, që nga viti 1992 deri në tetor të këtij viti. Nga statistikat vjetore se viti që ka patur më shumë aksidente është viti 1994, kur nisi në masë dhe përdorimi makinave personale, ku janë shënuar 421 të vrarë në rrugë, ndërsa viti që ka patur më pak viktima ka qenë 2020 me 181 të vrarë nga aksidentet, shifër që mund të lidhet me kufizimet e lëvizjes për shkak të pandemisë. Duke shfrytëzuar ditën botërore të përkujtimit të viktimave nga trafiku ajror, policia rrugore ka zhvilluar një aktivitet sensibilizues për shoferët dhe këmbësorët, ku ju bën apel që të respektojnë rregullat e qarkullimit për të shpëtuar jetë. Po ti referohemi statistikave të vendit tonë, edhe pse nga analiza që i bëjmë ne si polici rrugore, kemi një ulje vazhdueshme vit mbas viti, përsëri nuk jemi aty ku ne dëshirojmë, pasi dëshira e gjithë kujt është ulja në minimum mundësisht dhe zero aksidenteve rrugore. Aktiviteti sensibilizues u mbajt në sheshin Italia në kryeqytet, ku policia rrugore improvizoi një aksident për të treguar pasojat e rënda që sjell. Aktivitetet e ngjashme u zhvilluan dhe në rrethe, që nga viti 1992 deri në tetor të këtij viti kanë humbur jetën nga aksidentet 8718 persona, ndërsa janë plagosur 45726 të tjerë.